U ndje keq gjatë intervistës së reagon Erdogan dhe merr vendimin e papritur. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan anulloi tubimet e planifikuara të fushatës zgjedhore për shkak të një problemi të vogël shëndetësor. Unë do të pushoj sot në shtëpi, siç më këshilluan mjekët, shkroi Erdogan në Twitter duke përmendur problemet shëndetësore. Presidenti tha se do të rifillonte fushatën ditën tjetër. Erdogan kishte planifikuar të merrte pjesë në fushatën me tre provincat veçanta të Anadolit qendror. Dje në mbrëmje Erdoganit i UDESH të ndërpriste një intervistë të drejtë për drejtë televizive pas një shqetësimi në stomak. Kandidati për bashkët i opozitës për president i uroi Erdogan në Twitter një urim të shpejtë. Zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale të 14 majit konsiderohen si prova më e vështirë për qeverisjen 20 vjeçare të Erdogan pasi bloku i bashkuar opozitar kërkojnë ta zëvendësojnë atë me krizën ekonomike dhe pakënaqësinë rritje për miliona refugjat në vend.